Në Sarajevo, në zënësit e lumtur janë mbledhur për vitin e ri shkollor. Por 10 shkolla në pjesën veriore të Bosnjë-Hercegovinës janë të dëmtuara dhe mbesin të mbyllura për shkak të vërshimeve në muajin maj. Në Beslan të Rusisë në fillim të vitit të ri shkollor ka pasur shpresë dhe lot. Në këtë vend, në pjesën jugore të Rusisë, mira vete kanë shënuar 10 vjetorin e masakrës në shkollën e këtij qyteti. Lule, Qirinjë dhe Lodra janë vënë në gërmadha të shkollës, ku separatistët çeçeni mbajtën të rrëmbyer nxënësit dhe mësuesit për 3 ditë në vitin e 2004. Shumica prej 334 të vrarëve ishin nxënës, të vrarë nga të shtënat me armë, eksplodime dhe zjarri, që është katroi e gjithë shkollën në ditën e tretë të krizës. Në Kiev të Ukrajinës, nxënësit e zhvendosur nga shtëpitë e tyre në pjesën lindore të Ukrajinës, ju bashkuan fëmijëve nga kryeqyteti në këndimin e himnit të Ukrajinës, derisa ata e filluan vitin e ri shkollor. Shumë familje ishin detyruar të zhvendosen për shkak të luftimeve të forcave qeveritare kundër separatistëve prorus dhe forcave të Rusisë që i mbështesin separatistët. Marina Poroshenko, bashkëshortja presidentit të Ukrajinës Petro Poroshenko, u than nxënësve se ata janë pjesa e familjes së Ukrajinës. Drejtori i ri i shkollës ishte mësues në Krime dhe ishte detyruar të largohet nga ai territor pasi ishte okupuar dhe aneksuar nga Rusia. Війна постукала і в двері нашої школи. За це літо ми прийняли. Në Islamabad dhe po mbretron një kaos pasi protestuesit antiqeveri për një kohë të shkurtër e okupuan selinë e televizionit shtetëror të Pakistanit. Pas arritjes së forcave të sigurisë së Pakistanit, protestuesit u larguan nga dërtesa pa dhunë. Lideri opozitar Imran Khan dhe kleriku populiste Tahir ul Kadri dhe mira mbështetësit e tyre kërkojnë dorëheqjen e kryeministit Sharif duke akuzuar se këtë post e ka fituar pas vjedhjeve në zgjedhjet e vitit të kaluar. Në Kabul, Ministria e Jashtme e Afganistanit ka shpallur progres në krijimin e një rrugë të re tregtare që e lidh Indin me Azin Qendrore nëpër Iran dhe Afganistan. Kjo rrugë do të anashkaloj Pakistanin, duke i transportuar mallrat nga India nëpër det e deri në portin lindor Chabahar në Iran e pastaj nëpër rrugë toksore në Afganistan dhe më tutje. Dham, videolajmet e radios Evropa e Lirë.